Ndërsa panajirit po i shërben qeverisë të shpalos planet e saj të punësimit, shifrat zyrtare tregojnë se papunësia në vend është rritur frikshëm. Sipas publikimit të fundit të Institutit të Statistikave, papunësia arriti vitin e kaluar në 15.6%, duke shënuar nivelin më të lartë të këtyre viteve. Grupi atyre që nuk kanë një motiv për të dalë nga shtëpia në mëngjes, u shtua më shumë se asnjëherë pikërisht në 2013-ën. Të dhënat mbi tregun e punës nxjerrin në pa probleme shqetësuese për ekonomitë familjare. Vetëm në një vit dolën si të papunë mbi 10.100 persona, duke çuar grupin e të papunëve në 183.376. E këta janë të regjistruarit zyrtarisht si të papunë, ndërsa vlerësohet të ketë shumë të tjerë që nuk u drejtojnë zyrave të punës. Jo sepse nuk duan, por kanë humbur shpresat për të gjetur një të tillë. Instituti i Statistikave i quan ata të dekurajuar dhe grupi tyre është rritur ndjeshëm. Janë 23% personat e papunë në vend që kanë më shumë se një vit që nuk po gjejnë mundësi të ushtrojnë një prej të drejtave të tyre themelore. Një tjetër fakt shqetësues është papunësia e të rinjve. Të rinj deri në 24 vjeç përbëjnë rreth 1/3 e të papunëve dhe pesha e tyre është rritur krahasuar me një vit më parë.